Po marrim frymë në kohën e koronavirusit, por kjo nuk do thotë që ne nuk po jetojmë, sidomos ata që kryojnë. Sigurisht që patëm shkas nga një ide e piktorit Boron Kaceli, i cili së bashku me piktorët e tjerë të plenerit, piktorët e cilët naturisht janë shumë të lidhur me peizazhin dhe me natyrën, kishin marrë një iniciativë që të pikturonin nga dritaret e shtëpisë të tyre dhe më pas këtë ekspozit ta mund të bënin të dukshme online në përmjet Facebookut apo rrjeteve sociale. Unë jam pikërisht në studio në piktorit Boron Kaceli. Nuk e di si po i kaloni këto ditë karantinimi, me gjithë se unë pak më parë pash një piktur që më shënjoj shumë edhe si shduket edhe kjo ko ka ndikuar në ndërgjegjen tuaj dhe pa tjetër edhe në kryim të arin tuaj. Unë jam këty shumë motiveve të hershme, skizave të vjetra, po i shofë, cilat në iko normale nuk ke koti shofish, po bëjë rrugullime në studio, karakterve të nërshme që ka nevoj studio, edhe po piktori shumë. Kur në takuam sot, më të rëgove një piktur e cila filloi si ide tjetër, por që në përputhje me gjithë situatën e koronavirusit, ishe përkthyer tamam një simbolik shumë të veçantë me një lutje drejt qiellit. Si erdhi transformimi me metamorfoza asaj krijimtarie dhe tabloja? Unë e pata nisë si një thirrje për kundërdhunës së femrës. Gradualisht duke jetu këtë situatë koronavirusit, pash një parafrim me te, edhe diçka i dhasha drejtim pikturës, më duk normale. Cilat janë motive që ka nga të smuar mësë shumë ti? Për shumë bëllun shohë edhe pikturën tokë shqiptare këtu, një rimotiv. Êshtë interesant, vjerë një kohë që fillon e vlerëson disa motive edhe përshtypje, shënime, cilat njeri ju i bën gjatë rinis, që është periudha më e rëndësishme për çdo njeri, sepse është në maksimumin e tij edhe shoh që kam mjaft shënime të vlefshme që mund t'i përkthej në vepra. Ne kemi një grup, jemi grupi i plenerizve, të piktorëve të plenerit. Në të periudhë që jemi të mbyllë, unë i propozova shokëve dhe miratuan të gjithë që të bëjmë të gjithë nga i piktur nga dritaret. Çka shohim nga dritaret e studioeve apo nga dritaret e shtëpive tona? Edhe pranverën. Si e shohim pranverën nga ky pikë vështrim, nga kjo mbyllje. Ne kemi lënë për nesër që të komunikojmë edhe pas nesër fillojmë të ekspozojmë në Facebook apo në të rrjetet sociale të gjithë këto piktura. Në rast se do marrim një frymëzim ose një personazh ose një artist ose një piktor që të ka rënë shpesh në mendje këto ditë, që e ke patur, le të themi, frymëzimin tënd edhe ndonjëherë në momente të tilla njeriu kujton njerëz të mëdhenj. Në këtë periudhë po lexoj mjaft, njëkohësisht se koha është e bollshme. Edhe më ka pëlqyer të kthehem pak historisë. Këtë periudhë nuk po them se ku kam ndalu. Por po lexoj edhe po shoh që kemi shumë për të mësuar nga e kaluara.